Shkrimtari Dursak Vladimir Muça është një krijues që megjithëse në moshë të shtyrë, nuk rresh se punuari kudo që ndodhet. Ai shkruan në shtëpi me orë të tëra, por dhe kur ulet për të shlodhur në ndonjë kafe diku, ai përsërin zjerë letrat për të shënuar mito personazhe të reja, të cilët do t'i përpunoj dhe botoj më pas. Kohët e fundit e ka botuar një libër me disa tregime, motivet e të cilat janë të qëmtuara gjatë në jetën e tij dhe plot tema mjaft interesante për nga larmia e tyre. Libri quhet Ankthi i pritjes dhe është libri 13 i sa po botuar, që është në vijimësi të punës së autorit dhe libri i tretë në prozë nga sëra e librave të botuara. Ai është konceptuar ndryshe si strukturë, duke përfshirë vëzhgime dhe shënime të 25 viteve. Janë impresionet të jetës që unë kam pasë mërena 25 vjetëve. Këto janë marë veshës, duke qenë në impresione dhe një strukturë, kërkosh një strukturë e re në këtë drejtim. Dhe kjo me erdhi me për 7 mund që unë t'i bej këto nërmjet eses edhe tregimit. Ku impresioni një edhe mendimi dy, mesazhet e tij ishte më i dukshëm për një masë më të gjerë lexuesish. Shkrimtari Muça flet me imdësim i laboratorin krijues të tij dhe ngjizjen e personazheve interesante të këtij libri. Këto janë një ndjekje hapasapi e substancës kohore, kuptonë. Dhe kam pa ecjen jo vetëm të shoqërisë njerëzore këtu tek ne, të njerëzve të anës sociale, por edhe të vetë zhvillimit të letërsisë. Dhe më së fundi unë pash se nga lexuesit është e pëlqyeshme kjo mënyrë të shkruarit, shkurt, nuk e lodh lexuesin, i jep më shumë substancë, kupton atia, kupton edhe më shumë mesazhe me anë të këtyret. Kjo është një triorim që unë pa e lodh lexuesin shkurt trajtoj ngjarje fenomene të stiluara në prototipe profesuese të shtresave shoqërore. Por një personazh këtu në vetë vete ka marrë ndjesi, ka marrë karaktere, ka marrë koncepte nga shumë personazhe që jetojnë në fakt kam taku në jetë. Libri ka shumë tregime mbreslënse, por si më të dashurin për të, Vladimir Muça përmend një tregim emocionues që ka shkruar për figurën e nënës së tij, të ndarë nga jeta tashmë. Unë veçanësoj këton me ngjese lotin e drithije. Për shemb, e kam bërë me rasin e 1 vjetori të vdekjes nënës dhe aty përfaqësoj të gjithë ato njerëz që i len nëna, këton dhe shkon në botën e përtejme, këton dhe dhimbja dhe dashuria, këton në pleksën bashkë, këton në një unitet, këton artistik. Shkrimtari Vladimir Muça ka shkuar për botim një libër të ri poetik me poezi të përzjedhura të shkruara që nga viti 1968 dhe deri në ditët tona.